Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin e Kosovës. Për nder të 20 vjetorit të çlirimit të vendit, njësitë e Forcës së Sigurisë së Kosovës sot do të parakalojnë në kazermën Adem Jashari. Me këtë rast, presidenti tha se do t'i drejtohet me një fjalim Forcës së Sigurisë. Një ditë më parë, në 20 vjetorin e çlirimit të Kosovës, ish presidenti amerikan Bill Clinton dhe ish sekretari amerikan e shtetit Albright kujtuan gjenocidin e para 20 viteve ndaj popullit të Kosovës dhe vendimin e tyre për të intervenuar në Kosovë cilësuan sërish të duhur. Në ceremoninë në sheshin Skënderbeu, Albright, duke ftuar në skenë ish presidentin Clinton, përmendi rolin e tij për t'i dhënë fund spastrimit etnik dhe vrasjeve në Kosovë. Clinton shfaqi sërish afërsinë dhe dashurinë e tij për popullin e Kosovës. Ai tha se është krenar me vendimet që u morën para 20 viteve për t'i dhënë fund luftës në Kosovë. I porositi qytetarët dhe liderët që të mos e harrojnë asnjëherë të kaluarën dhe të rënët për liri. Me sfidat e lirisë duhet të përballeni vetë, tha ai. E pas manifestimit qendror në sheshin Skënderbeu në Prishtinë, ish presidenti amerikan Clinton, ish sekretarja Albright dhe ish generali i NATO-s Wesley Clark, të shoqëruar nga liderët e Kosovës, kanë ecur në shesh derisa shumë qytetar u kanë bërë pritje madhështore në shenjë respekti e falënderimi për gjithçka që kanë bërë për popullin tonë. Ndërkohë, kryeshtetit i është shtuar edhe një bust i mikës së madhe amerikane Madeleine Albright. Ajo do të qëndrojë në hapësirat afër obeliskut Newborn në Prishtinë, duke i bashkuar kështu shumë busteve e të miqve të tjerë që kanë ndihmuar në shpëtimin e Kosovës. Vet Albright tha se ndihet shumë nderuar. E në shenjë mirënjohje për presidentin Clinton është përuruar edhe një plak afër shtatorës së tij. Clinton foli edhe për rëndësinë e shtatorës së tij dhe diskutimin me bashkëshorten ish sekretaren Hillary Clinton. Ish sekretari amerikan e shtetit Madeleine Albright është pritur në takime të ndara nga krerët më të lartë të shtetit të Kosovës. Ajo është falendëruar për kontributin e dhënë 20 vjet më parë për lirinë, pavarësinë dhe shëndërtimin e vendit tonë. Madje gruas që shpëtoi një popull nga treni i vdekjes, masakrat e gjenocidi, në të gjitha takimet ju ndarë dekorata e mirënjohje në shenjë respekti dhe falënderimi për gjithë kontributin e dhënë për popullin e Kosovës. Edhe ish komandanti i forcave të NATO-s, generali amerikan Wesley Clark, me familjen e tij kanë festuar në Kosovë, e cila 20 vjet më parë shpresat i kishte tek bombat që ai urdhroi të hidheshin mbi caqet serbe për të shpëtuar një popull të pafajshëm. 20 vjet pas, ai është dekoruar me urdhrin e lirisë. Edhe kryeparlamentari Kadri Veseli ka pritur mbrëm në takim ish komandantin e forcave aleate të NATO-s, generalin Wesley Clark. Po ashtu, me generalin Clark u takua edhe kryeministri Haradinaj, i cili i dhuroi generalit një pull postare me figurën e tij dhe një libër për historinë e Kosovës. Clark ka qëndruar në Kosovë në shënimin e 20 vjetorit të çlirimit të Kosovës. Generali amerikan Wesley Clark, i cili në vitin 1999 kishte drejtuar fushatën ajrore të NATO-s kundër Serbisë për t'i dhënë fund krizës humanitare në Kosovë, ka dhënë shumë mesazhe në Prishtinë. Në vazhdim të ndjekim një pjesë të intervistës së tij dhënë për RTK3. How do you feel 20 years after the end of the NATO bombing against the military barracks of Serbia? Well, I'm very happy to be back in Kosovo, and I'm very proud of the people of Kosovo. You made the NATO action a success by creating a democracy as a consequence of our action. This would have been our greatest hope at the time. When we began the action, we wanted to stop the ethnic cleansing. That was all. It was just an effort to get Milosevic back to the negotiating table. But he refused to negotiate. Instead, he intensified the ethnic cleansing and killing people and creating mayhem here. And so we intensified the bombing. And finally, it became clear that there could be no more Serbs forces inside Kosovo. New generations are coming in. Were the negotiations difficult with Milosevic's side back in 1999? Well, I think that at first there was no inclination to talk. But once Milosevic realized that he could not withstand the NATO military efforts, he saw no alternative but to do the negotiation and pull his forces out.
Të ndërruar shikues, do të lidhemi tani drejt për drejt me konferencën me titullin Konkurenca është e mirë, me rregullimin është më e mirë. Dhe pas kësaj konference, pra pas këtij transmetimi të drejt për drejt në kuadër të emisionit Studiot e Hapur, do të mund ta ndiqni një bisedë me ambasadorin e Kosovës në Bullgari, Edon Canën. To fully integrate into the EU competition policy and to be fully part of it as part of this process of rapprochement with the European Union. So this is a little bit the message in a nutshell, the importance of competition, and explaining to you why we are actually financing this project today, that we are launching on this very occasion. So again, thank you to the Minister, and thank you to all of you. This is the biggest EU-funded initiative in the field of competition and state aid. And as I said, this highlights our interest and the importance of this topic. As I said, competition is not a neutral topic. It's at the heart of the EU policies. The regulation of competition dates back to the creation of the EU internal market, the single market, which is what the EU is to start with, a big market in which goods and people and services can freely move around, but they move around according to rules and regulation. And that's what we are probably will be discussing today during your panels. Competition is good and regulation is even better there. We need regulation to regulate how competition happens. What is competition? What is the competition policy of the European Union? It means a few very basic principles, but extremely important for the rule of law and for the good functioning of a market economy. It's about applying rules to ensure companies that they can compete fairly with each other. It encourages enterprise efficiency, because more competition you have, more efficiency you have. It eliminates barriers to trade, so trade can thrive. It's about promoting entry into the market for new entrants, which otherwise, without competition, have a hard time. Or reducing the unfair privileges of those companies that maybe are already